Shëndetje. Sot filluam transmitimin e leksioneve në Radio Televizionin Shqiptar, kanali i parë. Kemi dy orare, nga 10:30 deri në orën 12 dhe nga ora 18 deri në 19:30, ku do transmitojmë çdo ditë leksione të ndryshme nga lëndë të ndryshme dhe për klaset të ndryshme. Për gjithë juve që mund t'i humbisni transmitimet në këto dy orare, të gjitha videot do jenë edhe tek kanali i Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë në YouTube. Dhe këtu mund të gjeni jo vetëm videot që i transmitojmë të Radio Televizionin Shqiptar, por mund të gjeni edhe videot të tjera të cilat mësues po i punojnë me nxënësit e tyre dhe po i ndajnë në rrjetet sociale me ta, por po i ndajnë edhe me neve që t'i vendosim në dispozicion të gjithë nxënësve. Që të gjeni kanalin ton YouTube, duhet të klikoni tek linku që është i vendosur te faqja ime në Facebook, apo të kërkoni duke përdorur fjalët Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Tani të hënën thashë se do bëjmë konferenca për shtyp për të komunikuar me juve dhe sot kemi vendosur që kjo nuk do ndodhë më për shkak se nuk duam që të kemi një numër të madhë gazetarve dhe kameramanve në Ministrinë e Arsimit për t'i mbrojtur ata së pari. Kështu që do komunikojmë me juve përmes video mesazheve sikur kjo. Da juftoj të gjithëve, si gazetarëve, ashtu edhe mësuesve, prindërve, kushdo që ka pyetje apo ka ndonjë shqetësim, të komunikojë me neve përmes rrjeteve sociale dhe unë do jem në komunikim të vazhdueshëm me juve përmes video mesazheve sikur kjo.